Karin, a njihni Kozak Pjedhropshin, Kozak Karin. As një se njeh, as në Allias. Ma ma bëj jetën si Herkul mor në për Tiranë. E, që e shef si ta? A i shef, kuj ka më qif shamë motrën pjesë, se ti kuj lash. Na e ka bo zoti rriskë, ta i shef si ta, që shtu të bie mrena i, viktim, me si to të bie. Shiku jo. A ka bo zoti rriskë, Alo, alo, Denisa i e. Alo, ma marrë si të karëngoj, rëpë makarin, si lo babarin. Me si do të bie viktima i, se e ka shef legun, e për lek a kupton e di vet, i shi rëp të vet. Shka tani, o palkari, për nuk shkën, ku do një kari uj, se ka po policia aty, se ku do një shpar patrolla. Ja, policia atë ka bo me shkuar, ta them unë e Në unë e motër erdhën policia që tash më vorë, o plak, rëp të motër, jam kështu në shinjestër. E rob shtëpie bën kujdes se me rob shtëpie do të futin mrena. Po e di marr burr, po e di marr plak, po ku ka pjell motër me sa se jam këtu të ditët parë te motrat. Mërna për mërna Shqipëri s'ka pjell motër. A pa dhe foton si ta pa qinë story me ashtu? Po pra më zore, pa i pa bes mëra motër qim, ma rëp qim. Ashtu po të shkërdhym. Do kujdes se me, me rëp shtëpie, e di, unë e di se janë lodrë, re, nuk është e vërtet, po. Bjellafi të marrin për qafë. O në ndaloj shteti, o shoku, që jam motrën pjell, po shyqyr zoti që është me qitë bobë që nusë në në motër, që është i për leshkari, se kisha sa senet vogla me vete, ca lekëthyme. Më duket me që ata njerëz si e ti as shteti s'ka me të kallë. Rëp të motër të plak, varikorin, e se edhe full ma, kupton. Halal ja boftë zoti çunave. Bravo. Po mirë ma pse s'vjen ai Kozaku tani, pse s'vjen aty ku thëmë në Tiranë, se unë rri me shtëpi në Durrës, se në Durrës i shihet motra ati, në Durrës i shemet i Po kush met me Kozakun më plak? Ato çunat që janë karderra shoku nuk merr me Kozak Braçin, o plak. Kozaku të thot varikaristi, ja shin grun edhe i bë vllezën. A kupton? Tjetri ças si bashkon edhe takon. Do merren me Kozak Braçin, po çka ka far Kozaku më bëj fama ti 1000 veç, 1000 shkupik. 1000 shmatorrin. Në Nara Uga, i varikaristi. Ku je o Kozak Ropshimi? Ku je, që ku jam nënë motër? Ka moshi 63, dhe të shpis me ta shem edhe shpi nënë motër. AMG, AMG nënë motër. Shive, shive i kam bërë edhe të pisë rëp të shpis. A di si a fullopshëm. A do me ta shtruj herë, me ta shem shpin, me të qipi edhe në motrës. Ku je o rëpqim? E më zirë mota baraka të gjas, ma ba posto blok, a pidh rëpsh, a pesë ta qava posto blokun. E ma më thuj mu, kam ba dje, o qifsha familjen, o motër qim. O, kosa kërcimi. Në Allia shkove ti rob të shtëpisë me story. Tek familja kam shku dy herë. E futu çu të futu, a bes, ban. Arrova. Rob të shtëpisë, çu vjen si ja. Ha! O fluturoj rob të motra. Na ka bo zoti rrisk. Po je, o kozak rëpshimi. Po je qifsha motrën pjell. Se marr pjell motrën qifsha rob. Qa pa dhe se më shajtëm live, unë kam shajtë rëpshim privat. Kam thonë, o pjell rob sho motër qim, ki thamë se shapa, pse bak një një karin pjell. Qa karin me ti. A i të shajti para në live, a? Kusha? Që ku e ke shtetin, nënë motër? Përshëndesim policinë shqiptare. Që ku janë? A ju nalën, a? Që rob të shtëpisë, që ku janë? Ju ruj zoti policinë shqiptare, dilin që ti nënë motër japim i kave për respekt. Që ku jena? Në qarkullim, rob. Tallje kari, na për Tiranë, na për Durrës, ku të doni ju? E, Ne në bosh të atjete, ne në bosh të atjete pisë, rob. Po, nale pyetje edhe njerëzit aty. Më tha njëri tha ndali fare, tha pyetje tha. Na dhe jas. O, ka njerëz mirë, i rujtë zoti gjithë pozitivat, në dek familja ka dalë njëni dje, kishin një AMG rob të motat o plak, një ku di unë çfarë dreqin ishte ajo shokë me hekër rob. A kam një të A ti hipim të shiki kamion rob. Ha hipim të shiki. Ha ha ndrojmë në motor. E ndrojmë që ta. S'ka punë me, s'ka punë me finemin. Se duket drejt ashtu. Se do në mja bojnë trikën. S'ka punë me finemin kjo bishë. Si si është? Lere mos të finemi smeret ma të pjellë motor më, por se ja shpjellë rëpsh. A hape që kjo? A hipim të shiki kamion rob të motrat. E kena ashtu kota, pse ti shkoj ti shkoj ti shkoj kozak brashit. Ti shkoj me kamion. Shive. O kozak, o rëpshim, do vi shem shpinë, o pjellë motë. Erdha më rëpshim, erdha. A ku je sot të qinë erë në familje, zërë. Si njëzë që kjo, që ke me tash. Ku je? Ku je, o pjellë motra? A jep gaz që të rëp, se po mik në motër. Ku je, o rëpshim, se erdha. Do të qi më, do të hy me kamion në shtëpi, o rëpqim. O, të qi me kamion, o që me kamion. Po, nesi këtë dritë, rëp. A nesi që do? Ka hy me kamion, ja ka qi, rëp. E, shive rëp të mota, do ta qi Denise që të o karë në kamion. Ta përdhënoj Denisën, qi familjen. Shi si janë rëpte motrat, me kamion rëpte. Tallje karin, ta qi të njësë që të më ka, mor pjedh rëpsh, ose shtrin që do. E të qifsha motrën. Rëp ka dy nënë motrë dhe me dy kërvata, shive. Si ta dush. Ata njësi më hesi, që i shi motrën, fluturoj me ta, se s'di rëp të motrë, se kisha hes. Shive, zbresim nga kamioni rëp, zbresim nënë motër. E erdha, pjedh rëpsh. Erdha, që ku e ke kamioni? Direkt për Austria të qi pillin e motrës. Ha ha, shive. Ua, rapshim, a, kozak pill motra. Apo do të MG, o motër qi. Ka do në qifsha motrën pjell. Ku dilet na falë që kjo, se s'di ma shtyp. A dilet na falë që kjo, ku dilet? Se s'di ma shtyp në në motrë, s'di ma përdor A, që se ta. do ta bllokojnë live në plan. Si shtypet na falë që kjo, a na falë? A na falë? Ha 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 ha, tallje karin rëp. Sa ka rëp, 320, 330. Oh, vdisha fare, oj, mo të të Ha si hargjo në motër. Si hargjo rëp të motra. Vdisha fare, oj. Si ve rëp të motra, si janë në motër. Dek shëm janë du 63. Po ja, pill motër, o kozak, do të vi me kamion, do të qi rëp, do të qem shpin. Oh, pill gruje. O, qifshat kurva, Denis. O, Denis, cire majt pillin, t'i bim me dorë. O, rëp qime. O, të aksha pillin, majt, lavsha 7 dhanë me denaro tjetër. A të marrë dhe Denisa, o shpirt, dhe këtu ke kofë, kam vdek familja që shi mrapsh, si të dush, pash. o i rëpqime, po ç'deshe me kozak me mu. O i rëpqim! A do një nej gjë tjetër, në të bine i bravos, në i kështu, në qenë ta. Që si janë në motor, që ta kena nesa, kupton të dalim këtë për hobi. Kena dhe një kështu, ja kupton një Lamborghini Urus po vari karin. Shive rëp të shtëpisë. Tallje karin. A janë benzin makinat, a? Benzin o bi, shiron e mo, shi si është pus i zi rëp të shtëpisë. O fik kamioni rëp, o fik vari karin. Ma e ma e s'kamion, rëp pas kim kamion dhe kamion edhe. S'di mi dhonë më nënë mo dhe kam hasë gjërejnë ven rëp. Ti qa targa shka rëp, targa Austrie. E kena morë katër mi shku mi shem pallatin kozak pjell ropshit. Ua kozak pjell motra! Dil më qifsha motrën! Dil o pjell ropsh! Që është rënisht nafta, o pjell ropshit, që më na qaj karën ti. A i njef makinat jo? Habe kofkën, hapke, habe kofkën, ha. Hade marrë u qifsha motrën, se s'pi u presin. E, a e ka ato kuksion që ta mërë? Ha? Një bet aty në gjamve. Po i njoh mërë ato. Shive në në motër. Shive. Ku është drita? I zi dritë në në motër. O ti pjell motër që the që ishte aje. Ha ha, ku është 63-shi? Ka i pjell, s'pas ka marrë numër këtu. Ja ku është MG, thot po 63 thot. A benzin, a benzin, a fare. Ku është do? Kush e kupton në në motër? Se s'dim shumë. Ha? Se dim në në motër ma përdorë për të shpisë. Qa motori ka më shkërdheja familjen. Ve 12 a thot, 63 është, po normal sa 63. O, kozak rëpqimi, do ta shi grun që tu më mrapa, o pill motre. Ku je që shifsha familjen? Ku je o pill motre, që do ta shi grun, do t'ja ve bythën grun state që tu? A do ta mshtes që tu o Denisën? Oj, kur! Oj, kur! Për ta mylli qëta nënë modës, si myllet, se s'di. A më... A qa qia motrën. Ku jeni, na ka bo zoti risk. Na ka bo zoti risk, o daj. Na ka bo zoti risk për me qitë Denisën që të makinë. Oj, Denisa, tu në maj pilli me ta hangë sha pillin që maknoj që karin sa kesh mizë. A, kozak dërshimi! Ju që keni shaq para, aty që keni qenë me kozakun, ju shifa mirë. Gjëja, gjëja, si ju shifa rëp, ju erdha në shtëpi, jepi. Ha, ha, gjëja, gjëja. Ua, Të erdha të shiva motrën Tiranë. Shiva motrën, të erdha, o, pjellë rëp. Ua, rëp shkërdhi. Të erdha mërë motrën shqip, të erdha. Ku je, o, pjellë motre? Ku je se s'po të shoh, rëp, që ku jam? Nuk kanë bërë të pis. Po që deshte me mu? A në Tiranë je? O, rëp të moshë. O, rëp të motë të fluturu. O, të fluturu në në motë, fluturej, fluturej. Erdha kozak për pjellë të nisës. Erdha, erdha në në motër. Erdhëm, erdhëm. Të shim Denizën. Ashtu të është mu me mërë pjellë motër. Shi, shi, ta do të shinë motër, ty do të bëjnë, do të bëjnë gropën, o kozak rëpshimi. Shiku janë. Ha, shiku janë mërë pjellë motër, të shisha. Shiku janë. O të shisha motrën e rëpë në pjellë, se më dalë A vetëm 50, a vetëm 50 që ke e fajra? Po 50 që mërë plak, jo një 15.000 euro varikari, mi dha njoni që të tha na muaj, tha t'ja shish motrën në pjellë. Varikari, tha i kje kështu, tha, ta ka bë zoti rris. Po je, o pjellë motre. A më rrët ka, ishtu desh me mu mërë ka, po dile kërko fare se të qi rëp të shkërdhej familjen. Ta kam bo pritën o pjellë motre. E kam pas me mikja e shtetit, po s'do ikit, të qi rëp në pjellë. E ndërpreve edhe Europën, a? A? E ndërpreve. Po jo mërë se si iki unë tash, tash do rri se thotë iku po i frikë rëpsimi, pastaj del e fol. A është pjellë motre, nuk e di kush e ka fry. Po çdo ty e pjellë motre, ti më kishe mbajt shok mu rëpsimi, ma marrsh më goj. Fu qa me bën e loj. Qa rëpsimi. E, a jeni në rregull me mu, rëp të mota dy e i kam ik në llia, si vdek familja Rrencit. Dje i ka palla karin Ora mos u mos ora mos u non sa atë robish, mos del çështu me kamerë hap gjithë kohë bish në Tiranë. Po jo marr vlla, po o plak me njerëz të lëvizin. O da, çështu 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 ku pas da muaj, kanë më shi motrën që ata kanë më shku më shpërthy allia si në plak. Po pra, s'ke punë, s'ke punë me allia si ti o fire. S'ke punë me allia si ti o. Po mos marrë policinë, por mos marrë policinë si pjell motra, por o ju ju që rrini me ta, po çfarë rrini me të spiun, me të motorqime, por të marr polici, të bë polici, të nxjerr story, si nxjerr story mu pistoletën e. Si i shiu motrën. Sa s'ke pas më pistoletë, që nga ajo falso, qa pistoletë? Po jo, ma po që rëndësi ka, po pse nxjerr, o vlla? Pse nxjerr, shoku? Mos të do nxjerr e pjellë rëpsh djalë. O, jena këtu, o ti, ti, o ti. 174 Jena këtu vërdall. Daloni ku doni me në vend se takona. Që të boti në i gjo? Am të ikë me taku njënën në moda, ikë me taku njënën në pëta moj me gjerë të tresh. O, rëp të shpi se më ka lodhë kryet ajo, i rigen. Hati i shi rëp në pjellë. Po pse më vlla më bë mu këta, unë kam dalë prej burgut i shifsha rëp, do me thënë rre, shijoj lirin. Po pse u ka trojnë? Pse u ka trojnë? Po rëp të moda si gjoj, kam ikë djem në Lias, a një një kozakarin, që kaq kam thonë? Edhe ishte mram live i thoshën të falë Denisës respekte, që kaq. Që ishte asi gjë Morin privat tha jo, po pse ma the këtë mu, po mirë, edhe më kishaj se po ta shajt edhe jeri, thash o pjellë rëpsh. Okej, o ti 1 174. Okej. Prit atje. Ja vetëm për shta keni nis ka katroni ja. Ku je se s'pi u shoh? A është i karter që në modër. Alisan vdek familja, se ti di bandit edhe ti, bandit i gjatë i rëp, po është pak më i gjatë se ti rëp, e më i mushëm. Po ku ka ku ka blind domethënë. Nuk i dihet rëp të shtëpisë ka ka pasuri. Po çfarë thu më plak nënë moda, do të dalin nesër me Ferrari. Me tank rëp të moda, e ke parasysh me tank, po me tank tamam 20, jo me 30 vend. O bro, Na ka bë zoti O rrit. bro, s'ke vetëm mos bëni budalliqe live apo çfarë keni, më mos do të bëni kujdes me këtë live se në Shqipëri të futin. Po s'ka më plak orë burrë, se s'kan çfarë ashtu me ne, orë plak neve për ne ka respekt Durrësi e Tirana. Edhe tjeti, pse shajti kot e vlla, tjeti ishte tamam, jo po ti trupi, jo po ti kari, kot. Ora, ndoshta edhe ati, ndoshta ka bën edhe në Dek familja mër bandit. O bandit, janë 10.000 veta që tu. Me rëp shpije për kokë familjes mër burr, pyete çat tjeti mër plak. Rëp të mod nuk ja ka iden mër shoku jam, se unë çaq kar jam rëp të mod se i them jetë si pirdh. Unë i kam bë 12 vjet e gjys. Tjetit ja kam dhënë prova do plak, rëp shpije. Për kokë të familjes ere. Në Allah, në Ora, unë- kishë, në xhami, çat Ora unë unë e di jo fare se je budallare, i bësh e Po. shkak dëm, po. Po, mu, ble- mune me mbën e pabesi, po. Se unë jam djali i drejtë o shoku. Unë nuk di shtrem e shtrem. Unë kam dalë në vdek familjen e paqa marr 100 lekësh për reklam kujt, ma bëf zoti kancer më qof zoti në burg ku kam qenë. 100 lekësh ja po ta marr kujt. Unë s'jam pjedhrok më si këta mërë, po këta vinë, ti thush e nxjerr karin, thuj ma reklamo karin, ta reklamo karin, aq burrnika, aq rëpshima janë. E ke parasysh? Po mu shyqyr zotit kena njerëz të mirë, shok të mirë, a kupton? Na kanë hap derën çat do, çat të doje kari. I kam ata djem të dajsër shumë karderra në anën motrës, s'di gjë ka kanë lek. Jo ka bo zoti risk. Janë këto shokët e çunave dajs, respekte për to. E, si kështu në anën motrën hap derën, kanë gjitha anë. Na e ka bo zoti për risk. Po ti ai ta Banditja djali i mirë për shtëpi, e kam bë këtë llave me ta, po banditja djali i drejtë për shtëpi, ti thot gjëna trësh. Nuk është nga ata varikari në shtëpi si TikTok, kjo ka zënë këtë hallin TikTok. E po ta vesh re, ky shoku jem, ky hin del, nuk ka që rri shpesh. Ja më për shef të fare, burë këna kënë i këm konë Mos të rritë fol emra ju, qa shku një emra pa lidhe, pa i kërë se s'meret kush me kozakajnë e burë. Kozaka varikarist. Njerëz e kanë menin me bë leka, kupton, e kanë shqia motën punë për terezi, do rrinë të merren me kozakun, të hapin luftë për kozakajnë. Kush a kozaku? Tank shakar një thotë. Më fal tank shakarin, më shi motrën pill, më fut në blom nënë motër. Ti thonë më fal tank shakarin. A e pill rëpsh mor burr. Denisa i kem shia motrën pill, s'ka lënë kar pa thyrë për motrat, ka lu për rrëstaren. Që a thuar burra super pill rëp shtëpi nga byth. Kështu është këtë botox e varikar. Varikaristi. Po thuj mos më gasmoj mu. Mu mos më gasmoj. O, kozak pill motra. Tani, o do bëj si të Denisa, do imitoj Denisën më apo, nënë motër, po rri urt me mu, se jam pallkar jon, me dokumenta. O bando. Unë nuk e di pse to ty hajde se me rob shtëpie ti shko dhe shko dëm me ta. Unë nuk e di pse Po pse provoko. familje e shkoj edhe me blind, edhe me blind mes alljesit. I shkoj aty, ato rrin për jashtë, unë këtu. A kupton mrena, i uli xhamin, ja fos pim pim edhe iki. Qa thu ti mër plak? Më Ja shkoj me blind, a kupton, sot s'kam se menit me blind, sa atë e vargarista. A, mos ke punë, mos mos bje preme, mos ke punë me Allias, ndje as me njerëz të rrinë Allias, o bro. Dhe ça thonë komentet, mos u Po mos bje lena më preme. vlla. Po qa Allia se si ka vu njerëz në bisiklet o vlla. Janë çuat të ujnë punë vet. Allia si Allia, do kanë hallet e veta, i vëm bisiklet gja, mi vum sete se gja Allia si Allia si. Po qa edhe atje kanë punë të veta, hallet e veta, o amigo. Do rrinë aty të bëjnë luftë. O shoku, ka sot njerëz rëp të modat të hekin qafe, s'ta merr mendja, rëp nga i qytet më i më i lodhmë i Shqipërisë, i mund të jetë rëp të modat killer. Të vret komplet si fis. Qa thu ti më shoku, le mos i vë njerëz në bisiklet, rëp shim djalë, qifsha familjen. Jo këtu jo atje, po i gara pidh rëpsh. Ti bari kari... O bro, o faje, që pak o bro me vëmendje, bro, sa kam bi njerëz në telefon, se kena njerëz në Allias, o bro. Ah. Shpjegoja mirë se e ka kujtojnë se i ka shoh Alliasin, o vlla, çunat e Alliasit. E si- Po jo më plak. O shoku, unë thash edhe herë, e ka vu njerëz në bisiklet të përnem Alliasin. Ka Shpunë ka punë njerëz me o njerëz vlla se tonë, bëjnë o birë, se na kena kushin në Allias, o vlla, kena njerëz të familjes, Po jo, s'ka më punë me shoku, Allias, Unë kena me Alliasin ne, o plak. O Se shoku, që na që vjes kam nuk kem njerëz, shpjegu, o vlla. kem me njerëz mi aty unë. Ora mund të kemi kushurit mi, Tedi ka kushurit e vet në Allias o plak. Tedi unë e kam shok tash, i varikari, normal se s'punë kena ne me ato. Pa i Normal se pjell ka motra, prejtë tha me njerëz. ka përzi. A je Po ka ka përzi prejtë Alliasin këto ta shoku. Të ardhi në oti 174, atje ku the ti jena, tu e ardhë. Blek, ta shi motrën kjo, Blek. Se unë e kam shok parën, ja kam taku edhe ta shi Po motrën. jo marr plak, motrën. por shoku. Këto i gatrojnë, këto duan me bëjnë tri, ky është varikarist, a kupton? Ky ka bë shkollën intrigantit. Ky ç'a bën, a kupton? Për ne Alliasin me i vum sedër gja, njerëzit a kupton se mu revoltu. A i ka vlla leni njerëzit, qia motrën pjell. O bro, s'ky ky e ka veç me kozakun, s'ka me asë si lidhje me asë njërin Allias, o shok. A shiva është mrapa. Është mrapa benzi. Benzi tjetër. A je mrapa, a shef 63-shin? Po bi pre provokime o vlla jon, po mos e rri leshin. Që ke shpalla me thonë, bro. Je, ke, Ti ke, është ke, dini natë jo burr. Dini natë se po ta bën jetë, a kupton me ikja shtetit, a kupton tani do rri çik. Qështu, qështu shkova dhe unë ati, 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 ati fizderit për gangster Po dhe ta më bra dhe hapën mu qefje. po një më burr, ai Gucci. S'ditë nga aty hade dhe mu O filan dhe. bro, s'ke, jo, të ras mrena sha, jo djalë. Po djalë, unë isha në lajme me tënsh me, ish ka fol me X-Pensat me telefon tjetër, o vlla. A mërë vesh? Shku që do mor burr, qa që kjo K KPT, ç'a do më thonë? O bro, mos u merr se janë janë çun, janë artistat e Shqipërisë ta bro, s'ke punë me ta ti përresha të kom, komentojnë ta. Unë thashë tha, a kuptojnë? Jo, KPT Ka është që grupi thonë, KPT, grupi kupton. i Tenemit o bro. Për shtë nga ta komentojnë të. Ah. Që gua benzi mrapa në në motor. Jo, se s'është benzi jem, jo se benzi tem e lash me i vend tjetër. Po po ti ka rrëzë dorë. Ndrove makinë, ha? Po ndrova makinë hëp të motor të plak se kena rëmë mësymi që ta. E njohin direkt. E se, se banë rrëmuj Shqipërinë e ty të thashë. Respekte për gjithë pozitivat, ju rrit Zoti madh. Na ka bë Zoti risk rëp. Fal ju njerëzve të mirë. Se E, banë ka se një- se se banë Shqipërinë rrëmuj. Po jo më që rrëmuja më vlla, e. Ali qa është këtë muhabeti është se këto kanë hallin audiencës o vlla. Pse unë ju kam marrë audiencën? Po ç'a të bëj më se më duan njerëzit më vlla, unë jam njeri i drejtë. Robt e motrës më bën ditë një pasha bo ma shumë se 1000 e ca herë që ku kam dalë në TikTok. Gesha sakat, qaq lgiftë më kanë gjujt. S'ka kojë mërë vlla, unë kupta, më mi kanë gjujt vetër, pa ju thonë hiq. A do një? Po, më kanë gjatë. Apo një? Po bish për çdo të dojnë si i drejtë o vlla, nuk je lyps, nuk je varikars, bravo të qoftë. Ti pilanes. E, a i qatë mjëllë një ka.